Jemi rikthyer në studio, po flasim për vendimin e qeverisë i cili transferon Institutin e Studimeve Albanologjike në Akademinë e Shkencave. Ndërkohë, me sa kuptoj, pjesa më e madhe e panelit, duke qenë se nga vetë instituti nuk kemi një përfaqësues, janë dakord me këtë vendim, e quajnë madje edhe të vonuar. Megjithatë, zotitare, te qëndrimit që ju keni, i cili është i qartë, dua të të pyes për këtë mendësi pra. Ku këtu në këtë vend gjithçka kalon pa konsultime, pa dëgjesa, ne nuk arritëm dot të bënim asnjë debat për këtë temë. Nëse duaj apo jo marr ky vendim. Ju e dini, folëm që në mëngjes për këtë emision, që donim të bënim një emision dhe nuk e dinim që do kalon të vendimi VKM-ja dhe mbasi mbyllëm telefonin, vendimi kaloi. Sa hapën mbyll syt, a është normale pra kjo? Të veprohet me kaq nxitim. Shiko, e di që më tha një arkeolog kur po vija këtu, tha kështu. U bë një reformë sa teneta në QSA. Bilesëm përmend edhe një dy emra që duhet vinin sot për QSA-n. Tha sa pyetën fare ata. Dhe si na i bën ata ne tha, po ja bëjnë dhe atyre tani tha. Domethënë, kjo gjë është shkallë. Ata vetë ta profesorët që dalin televizorit që ankohen. Po. Ata që kanë poshtë kanë bërë një ristrukturim, reformë, nuk e që kanë bërë aty brenda. Dhe si kanë pyet fare, arkeologët, punojësit. Fare, si kanë pyet fare. Dhe atyre tani po ja bëjnë këta njësoj. Po i bëjnë të njëjtën gjë. Njëjtën gjë. Domthonë, shiko. Se këto debate karme po thoni, pra. Jo, s'është punë çështje karme, është punë mentaliteti që. Atë që po ndot. Po është punë mentaliteti. Po është punë shqyrë zonë. Jo, konfirmim jashtë. Unë jam jashtë, s'kam asnjë lidhje. Edhe unë. Nuk kam absolutisht. Unë maksimum i shkoj si e ftuar dhe rri në fund të sallës ku nuk më shohin. Unë flas sepse kam vite dhe më dhëmb digniteti i shkencëtarëve shqiptar dhe unë mund t'jap këtu pafund historia që edhe të dy bashkë kemi ndarë kur pim kafe, se njëti jemi prej shekuish, po t'jap një për, edhe për kështu, për kënaqësinë ta ndaj. Unë me profesorin... Që të harxojmë minuta që mund të flisim për mbyllje. Po, tani, profesori ka qenë i pari që ka ftuar në Shqipëri George Bass, i cili ka qenë themelusi arkeologjisë botërore në New York. Personazh biblik, jashtëzakonisht i rëndësishëm. Po. Dhe kur iku profesori, kur isha në Butrinton, e vazhdova unë atë histori dhe të dy bashkë kemi punuar rreth 17 apo 18 vjet për kërkimet në New York, në Shqipëri. Unë sot jam në Këshillin Shkencor të UNESCO-s për pasurinë botërore në New York, pikërisht fal këtij projekti madhor që ka vënë Shqipërinë në majën botërore të kërkimeve në New York. Ju e dini që të gjithë të dhënat prej 17-18 vjetësh dhe një 3-4 milion euro të harxuar nga ekipi amerikan, nuk dim ku t'ja japim, sepse Instituti Arkeologjisë nuk ka një njerëz që t'i lexoj dhe t'i kuptoj. T'i kuptoj për çfarë janë këto. Nuk di. Mirë. S'ka. Nuk ka. Ju e dini që ky mision shqiptar-amerikan nuk pati një vizitë të vetme, një të vetme të Institutit Arkeologjisë, vinin ta një dhe thoshin, "Ora, çfarë po bëni?" Mirë, e kuptoj që ju keni të lutem, më lejo të marroj. Jo, e kuptoj që ju keni të lutem, më djo pak. Kritika po themi për mënyrën se si funksionon. Për të treguar, se në çfarë niveli të ulët është shkenca jonë, dhe të gjitha profesorët e nderuar që vinë vërdall. A do e rregulloj Akademia e Shkencave tani? Ose a është vetë Akademia e Shkencave në këtë nivelin që ju po thoni se ne nuk dimë çfarë bën atje në Akademinë e Shkencave? Kjo lloj reforme unë shpresoj të filloj kështu me qilizëm. Kush do ta filloj? Është problemi. A mund të shpjegojmë të kuptojnë njerëzit se nga themelet është çdo gjë. Pse për shembull, ke ja një shembull tjetër se mahoqi të arkeologjisë në New York. Mi, një shembull se duat të bëjë se fatin është diçka për arkeologji. Jo, aty do dal. Drejtuesja e Institutit të Arkeologjisë sot, një zonjë e nderuar, është bashkëpunëtore, bashkautore, bashkëdrejtuese, si quhet, dhe konsulent në 9 apo 10 projekte. Në cilin vend evropian ndodh kjo? Ku drejtuesi vë veten e vet në 10 projekte. Po kush e ka fajin këtu? Kush duhet i kontrolloj këta? Pa këtu është problemi që është pa kontroll. Është komplet pa kontroll. Prandaj, shkuarja në një çati të një eksperiencë dhe të një historie, siç e përmendi Agron Libali, që Akademia e Shkencave është një gjë e rëndë. Pra sido qoftë ka një kolegjalitet, ka një hije më të rëndë, ka emra më të mëdhej që të kontribuojë dhe sigurisht. Është shumë e rëndësishme. Po mi pra, tani ne po përpiqemi për diçka të mirë dhe un personalisht s'kam lidhje. Mua kur më thratë një profesori për një leksion, unë shkoj. Kaq kam lidhje me akademinë. Okej. S'kam asnjë lidhje tjetër. Për të mbetur te konsultimet, Fatmira, a ka pasur konsultime dhe dëgjesa me akademikët
për këtë çështje, pra, jo, për kalimin. Të hapur ajo. Akademia kanë qenë të mbyllura. Të hapura, unë nuk di që ka patur. Akademia e Studimeve Albanologjike pretendon që nuk ka patur asnjë lloj konsulte, ose sepse me sa grup... kam dëgjuar unë Fatmira në publik nga një pjesë e tyre, ata thonë që e morën vesh nga mediat madje. Po, dhe madje disa prej tyre i ka marrën të premtën në telefon dhe nuk kishin ndjenjë që ka një VKM, ma mohuan sepse nuk kishin ndjenjë që ka. Dhe kur unë pastaj e botova e nxora lajmin, ata më morën dhe më kërkuan mua VKM-n. Tani, sepse Ministri Arsimit nuk e ka çuar këtë VKM për konsult, ose nuk i ka njoftuar më përpara, ose pse nuk është dërguar në konferencën e rektorëve, sepse ka disa halka ku VKM-ja duhet kishte e kaluar, përveç se duhet ishin vënë, duhet ishin njoftuar zyrtarisht ata, siç është njoftuar zyrtarisht dhe në VKM përmendet Akademia e Shkencave, të cili si ngarkohet të merret me një pjesë 2-3. Çfarë duhet të bëj? Vetë ata duhet ishin njoftuar. Duhet ishte njoftuar rektori, duhet ishte njoftuar senati, duhet ishin njoftuar drejtuesit të instituteve. Pse nuk e ka bërë Ministri Arsimit këtë? Nuk e di. A kanë arsye ata të gënjejnë? Nuk besoj që kanë arsye të gënjejnë që semi njoftuar. Sepse mund të kishte qenë në interesin e tyre që VKM-ja të ishte bërë publike më parë, sepse VKM-ja doli jo publikisht të premten dhe ditë të mërkurë sot u miratua në qeveri. Kështu që ndërsa sa i takon në kërkimin e arkeologjisë në New York që po mundi auroni, unë di që Instituti i Arkeologjisë po i zhvillon në Linë, ka një grup shqiptaro-zviceran, po shihet zona e Linit, e liçenit të Linit. Nëse histori tjetër. Histori tjetër. E kalojmë. Por ka pyes dhe zotin Ceka. Pra kanë, jo, nuk është të dua të pyes zotin Ceka. Kur në këtë vend? Pritë se do dëgjojeni, mos bëni biseda paralele se do dëgjojeni. Dhe s'do dëgjojmë unë dhe zoti Ceka. Tani kur në këtë vend nuk pyeten as intelektualët, as akademikët, as profesorët, çfarë presim për qytetarët pastaj për çështje të rëndësishme? Sepse po marr një shembull, Rama kurdo i pyet qytetarët për legalizimin e ashashit, a e duan apo jo? Kjo është prapë një mit, se kjo po ndërtohet me disa mite. Miti i parë është që po shpërbëhet albanologjia, gjë që s'është e vërtetë. Sepse institutet mbeten autonome dhe shkojnë atje. Miti dytë është që do shkurtohen e do humbin karrierën, jo që s'është vërtetë se ato do vazhdojnë, nuk ndërpriten projekte siç e keni ju, projekte do vazhdojnë deri në dhjetor dhe do vazhdojnë edhe vitin tjetër, por natyrisht që do ketë një orientim, nuk do të jetë kuturu, siç është tani që janë 7-8 projekte në kolonitë greke, edhe në po themi në qytetërimin romak dhe s'ke asnjë objekt ose mund të ketë në një periferik në çështet kryesore të albanologjisë janë etnogeneza e lirëve, që është geneza e shqiptarëve, që është qytetërimi i lirë antik apo jo. Pra, është dhe kjo. Dhe diskutimi ka 14 vjet. Kjo ditën e parë që e hoqën, e shpërbën. Në 2008, mirë, po flas dëgjesa publike minut, për këtë kalim. Dhe nuk ka më shumë se sa 2 vjet që ky vendim për mbajtje këtij vendimi ka shkuar në akademinë e studime arkeologjike, është pyetur senati, është pyetur senati se një minut, dhe ka dhënë përgjigje negative. Pra, kryeministri i ka pyetur, nuk është se si ka pyetur, janë zhvilluar takime në televizion, unë kam qenë në diskutim në atë kohë, kur u bë, me Apollon Bashën e me gjitha, diskutimi ka qenë publik, diskutimi ka qenë kudo, dhe unë do t'ju pyes, sa vendime ka lënë në këshillën e ministrave? E dini ju sa kaloni, mund të kenë 500. Dhe gjitha diskutojnë publik këto. Jo, mirë, po, akademikët duhen pyetur. Ju doni të dini se që ndodh, ku do, unë po them, që është i akademisë shkencë, shpërbëri akademisë shkencë ka qenë një temë intelektuale. Mirë, po është çështje që ka prodhuar dhe Alibani, unë këtu i kam reagimet e zotit po, Fuga, tani, Artan Fuga, kur njerëzit e mbajnë brënda, po themi, guaskës tyre, do në vetëm ke senati, vetëm ku diun që janë ata dhe nuk e hapin ke. Ne nuk dim se që mendon arkeologu i thjesht, unë ju siguroj që të gjithë arkeologët e thjesht janë për të shkuar në akademisë sepse i hapet perspektiva, si që thash, me këtë loj akademisë shkencave albanologjike janë të blokuar, janë të blokuar dhe këtu i hapet perspektiva dhe për të punuar më mirë, e për të bërë karrierë, edhe për të shkëputur nga domini. Atëherë pse nuk janë dakord? Më lejoni të lexoj. Një shumë që kam shkëputur. Artan Fuga, akademik. Që sot Shqipëria, pas ndofta një shekulli, nuk do të ketë më institute për albanologji, asnjë qendër albanologjike si institucion më vete. Hendeku është bërë gremin. Kultura kombëtare ka marrë kështu një goditje vdekjeprurëse.
Palavrat, pa lidhje me shërbim të lobimeve antikomtare, nuk e mbulojnë dot gjëmën e ndodhur. Gjithashtu ka reaguar edhe Flutura Açka, kryetare e komisionit, ta lexoj edhe zonjën Açka, kryetare e komisionit për edukimin dhe mjetet e informimit publik. Mjafton shkrirja e fjalës Akademi Albanologjike për të nënkuptuar dëmin e madh që po i bëhet kulturës, gjuhës, arkeologjisë, letërsisë dhe historisë shqiptare. Pas mbylljes së kopshte e shkolla, nuk duhet të përfshinin në CV-n tuaj politike për asnjë kusht mbylljen e një akademie aq emblematike, zonja Kushi. Pra i drejtohet ministres. Mjafton fakti që asnjë z ose ndonjë rrall autoritar nuk u ngrit të kundërshtonte ndonjë shkelje, edhe pse ankesë kanë qenë të shpeshta gjatë analizës vjetore të Akademisë së Shkencave Shqiptare. Mjafton ngjyra mavi e ftesave dhe posterit për përvjetoret e këtij institucioni, mjafton mënyra tinzare e zgjatjes së mandatit tuaj politik për të kuptuar sa apolitik është ky agresion ndaj shkencës albanologjike, zoti Gjinushi. Kjo Flutura Açka, që është kryetare komisionit për edukim. Don këtu janë gjithë fraza që pra, s'kan. Pra duket sikur këtu nuk janë pyetur. Ta autologji, domethënë, hajde të themi fraza, un kam respekt më të madh për të dy, don, po këta Neritan Cikën e kanë. Flamur në gjysëm shtizë është. Një minutë pra, lejo këto janë tani. Profesor Fuga. Të mund ta them un, që kam familjen, kam 100 vjet në arkeologji. Dhe jo Zotëria që asë ka vizituar në herë kjendrë arkeologike me mua, së shtullë kur në Trujesë të më thohë, o në Eritan, qa për bëhet? Apo e ka dhe numërin tim, jemi kolegë në akademi, edhe nuk vjen dhe herë... Për Zotin pra, Fuga, e keni fjallën për Zotin Fuga? Zotin Fuga, është, kam respekt, në fushën e ti, nuk i futen për thënë se që bëhet në fushën e ti, në filozofinë e gjitha, dhe i kur dhite kë fusha ime, është mirë në pyse dhe mua. Mos na bëj drama të lobëve antikomtare. Kjo është drama e skinit tani, po kjo s'ka asgjë të vërtetë nga ato që thot, më vjen keq për një njerëz të cilin kam respekt më të madh. Qoftë edhe për zonjën, kjo është thellësisht, ajo është politikë që bën, s'ka të bëj. Dhe un po ju them që ajo që po bëhet, un nuk kam ndaj admirusi Ramës, ja ku e kemi prapë. Po shef andese mua nuk më shikon dot në sy. Pra, nuk jam un njeriu i Ramës. Besoj që e kupton gjithë shqiptarët. Dhe këtu ka bërë një punë të mirë. Ka kthyer në vend një gjë që është bërë keq dhe ky është një akt pozitiv kombëtar. Po e them, pozitiv kombëtar. Rindërtimi i Akademisë Shkencave, të Alex Budës, jo të Gjinushit, të Eqerem Çabej, të Hasan Cekës, të Skëndera Namalit, pranoprendit për arkeologjin ku kanë zhvilluar aktivitetin e tyre, Selim Islamit, është një vepër kombëtare. Tani, të merremi me Qaramanët, që po kur thot për Butrintin, kishte mbjellë ai ca qep, e ca domate në kopshtin e Butrintit, se kishte emrin ai. Apo jo. Edhe hajde të mbrojmë kopshtin ton. Ktu bëhet fjalë për një shkencë kombëtare dhe ata janë jashtë sa shkence. Nuk është mos ketë merak ajo, vetëm albanologji nuk bëhet atje. Paktën për arkeologjin, po them s'ka albanologji. Kan merita e tyre, kanë ruajt më mirë se sa Ministria e Kulturës, ku e kemi katastrofë. E kam thënë, atje ka karrierë, po karrierë vetëm për një pjesë, tjerëve e kam mbyllë derën, apo jo, ka ruajtje objektesh, ka prezencë, po ka prezencë të kufizuar, në pjesën tjetër nuk shkon njeri, apo jo, nuk kanë aktivizu këtu, ne kemi në Shqipëri 50 arkeologë, dhe aty kemi vetëm 10. Dhe asë një për atyre nuk është aktivizuar në ekspeditat e tyre, nuk kanë autoritetin. E kuptoj. Pra, tu kemi një problem reforme, hajde të ulemi me ata zotrin, se ata janë, nuk mund të ndrojmë, ata do vinë. Në vend që të shkojnë për gjykata, ku s'kan asgjë, s'kan argumenta. Kështu kanë thënë që do ta ndjekin çështën. Shohim kur mbaron edhe ekspertiza e financiare, atëherë takohemi me ta, të vinë Akademinë e Shkencave, të ulemi bashkë edhe me Fugën, edhe mendojmë si do të organizojmë ne arkeologjinë. Kaq është. Fatmira, do të theka dy pyetje. Mos ta kthejmë këtë vetëm për Institutin e Arkeologjisë, sepse janë edhe tre institute të tjera aty. Tash arkeologjinë. Po, pra, po, nga që po fokusohemi vetëm te arkeologjia, ndërkohë që është gjuhësia, historia, po nëse pra të duhet të vinin është antropologjia. Na jepni të antropolog. Do të jap numrin e drejtorit të antropologjisë që mund ta takosh sigurisht. Ju ditrisht nuk kanë ndjekur aktivitetet e tyre ndër vite, ju nuk e keni ditur, mund të kishit pyetur dhe ju kishit ndihmuar. Cilat ishin pyetjet, Fatmira? Pyetja e parë, zoti Teka, kush dhe si do miraton projektet momentin që këto katër institute vinë në akademi dhe e dyta, si mund të jetë një njësi e barazbledhshme me një institut? VKM-ja thot njësi. Pse nuk përdoret termi institut? Është krejt e lehtë të mund të bëhet, sepse për mua ka një dallim shumë të madh mes një njësie dhe instituti. Është term juridik, thotë që po lexojeni mirë, sa bëni, lexojeni VKM-n, do të ka katër njësi.
Dhe njësi janë institutet. Ja të merë fund puna që është term juridik. Ju merën të një njësi, sigur njësia... Po jo shumë rëndësishme, profesor, sepse ka nikur 4 institutet dhe kemë 4 njësi. Po jo interpreto gabim. Ju donit në fusë një kanalin e gabim. Unë nuk futem do të aty. Për kundra, zi profesor, po, ajde, nuk posvem që nuk janë njësoj. Po ledzojni më dojnë, ledzojni. Ta ledzoj unë, ti ledzoj 4 pikat. Pika parë, mbylljen e veprimtarisë, pra VKM-ja vendosi, qeveria vendosi, mbylljen e veprimtarisë së Akademisë së Studimeve Albanologjike dhe transferimin e të gjitha të drejtave dhe detyrimeve të saj tek Akademia e Shkencave. Të gjitha detyrimeve dhe drejtave të Shqipërisë. Njësitë kryesore ekzistuese, qendra kërkimore e enciklopedisë shqiptare dhe botimeve dhe personeli akademik i këtyre njësive, aktualisht pranë Akademisë së Studimeve Albanologjike, riorganizohen si njësi të kërkim studimit pranë Akademisë së Shkencave të Shqipërisë brenda datës 31 dhjetor 2023. Si që janë kalojnë? Të gjitha asetet, pasurit e luajqme dhe të paluajqme në administrim të Akademisë së Studimeve Albanologjike, kalojnë në administrim të Akademisë së Shkencave të Shqipëris, e cila ka detyrimin të ruaj dhe të mirë mbaj pasurit në administrim dhe nuk mund të ndryshoj apo të tjetërsoj destinacionin e tyre. 4. Akademia e Studimeve Albanologjike ka dhe këto detyrime kaq. Pra njësi, profesor, jo institute. Por e njësi janë institutet, pra. Tani, doni mësim juridik ju. Njësi janë institutet. Po mendoj që nuk ka që në vështirë për ate që ka hartuar VKM-n që të përdorë termin institut, si që janë aktualisht institutet. Do t'ju a edhe juaj. Dohen, ka nevoj ky që kemi prapa, që të mërohet se qërë dhe thotë Fatmira Nikolli. Por lërni këto historikot. Profesor, mënyra juaj e komunikimit kundrejt me e sonte ka qënë tërsisht e palavdrueshme. Ju të liroj sepse keni moshën e gjyshitim dhe keni finja, po jo. Ato që falsifikimet që bëjnë këta në media, këto janë falsifikime. Profesor, ka dy janë medalja. Po ju pyes për diçka shumë të thjeshtë. Të më bëni mua kë një shtarë ju në moshën time, që të pranoj unë që njësit nuk janë institutet, a ju thotë me të gjitha të drejtat dhe autonomi që ka sot. Ju më thoni do bënë njësi. Që janë këto? Nga i nëzirë një këto? Lezojnë i mirë dhe hajtë të bërë në debat. VKM-në lezojnë i mirë dhe të lezojnë asunë. Por lërë në të histori. Si do miratojnë projekte? Ti shte pyetja dytë. Si do miratojnë projekte? Projekte do t'i miratoj për sëri senati. Dhe pastaj gjërat kërësore, senati naturisht do këtë emër tjesë, dhe nuk do qëhet senat, dhe nuk do të zgjidhet si që janë tani. Djetë vetë që i caktojnë vetë ata. Do kemë të njëta detyra dhe ndërsa asambleja bën vetëm drejtimet kryesore si që bën sot. Nuk do meret me sa projekte, por zonja s'ka për të marrë më 4 projekte, 5 projekte. Kush do i marri këto 4-5? Po, ka dhe tjerë, punojnë sa tje, që se japin projekte dhe i mërë gjitha jo. Shko në Apolloni, ke atë, shko në Finiq, ke atë, shko në Butrin, ke atë. Por e s'pas ka njeri tjetër instituti, ja ku e kanë. Ka dhe punojnë së tje, nuk janë vetëm ata. Edhe i marrin gjithë vetë. Të duhet normale. Po e s'kjo në akademisht me ndoti. Po pjesë si. Në akademin e shkenzën, në Eritan Cega i ka marrë gjithë projektet. Janë unë, mund të bëjë dhe vetë gjithë projektin. Ka marrë kolektemi të gjitha këta në grupin tim, janë 7 vetë. Dhe 6 janë nga ASA. Dhe ju keni një drejtori një njësi? Po. Dhe në njësin time janë prapë këta. Antarë dhe njësis time janë prapë, andej. Unë nuk jam në asë një projektyrë, apo se di, shkon i pyteni. Po më gjithë një projektyrë. A është vajza juaj që punon aty? Po pse kje, ku ishte baba im, nuk do isha unë si pas jush. Jo, profesor, po nuk... A ishtë nderore, kje është vajza ime. Nuk jeni ndaluar aty, nuk ju kanë ndaluar, pak të në shuë lëzojnë. Nuk kanë pranuar propozimin tim të drejtoj, të jem drejtor projektesh, atje. Kjo është tërsisht relevante me VKM-n, me ndojun. Kjo s'ka lidhe me VKM-n. Tani, keni artë bëni avokatin e tyre. Jo, absolutisht, kam marrë nërson të të bëj avokatin e djallit, me qënë se ishit dy veta në panel që jeni prombyllje së akademis, unë po bëj avokat... Po ju pas kanë pru ju. Unë e thash në fillim që është në rolin e vetë si gazetare. Ne gazetarët në fakt duhet të bëjmë këtë qëndrimin... Opozitar, po themë. Jo jam shumë një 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 një. Se po të gjithë të mamë si ata. Në ata që kemi... Po me gjithë të gjithë, kam i pyetje. Të gjitha njësi institutet tjetër... E përmirëson dhe i qeverisë e një gazetari e mirë opozitarë. Të gjitha këto njësi institute, ku të gjithë,
Po. A shkojnë Akademi të Shkencave të Republikës së Shqipërisë? Mirë, kam një pyetje. Se jo, ti patë disa ankesa. Shkenca tjetër ka Shqipëria, domo. Se nuk ka gjë. A bëjnë shkencë këta, zoti Ceka, a bëjnë kërkim shkencor, se duket sikur shumica ka hallin e rrogës nëse qeveria të kontrollojë sa më shumë institucione. Bëjnë shkencë ta kush? Ku ndryshon një akademik i shkencave nga unë për shkak? Ta bëjnë kërkim shkencor, ta janë punojnë shkencor dhe nuk janë punojnë arsimi. Tani me status e ka pas deri tani kanë qenë punojnë arsimi. Status që nuk e kanë zbatuar dhe tha ministrja. Ta vënd ministrin si punoj së arsimi, nuk kanë. Dhe do po mirë, gjithë të fonde, për çfarë shkojnë kur ne nuk kemi... Mos kujto se kanë pas në i fond madhë. Për kundërazi kanë marrë vetëm rrogat. Mos e kejat me rakë. Nuk janë nga ta që kanë pas parat më dhanë ndorë. Ne jemi për programet. Në thënë, arkeologia dhe shkencët elbranologike i shërben kulturës dhe shkencës kombëtare. Kjo është, janë shkenca kombëtare në radhë parë. Dhe kjo është esenca e akademisë. Mirë, po kur nuk ka kërkim shkencor, për çfarë shërben kjo akademi? Po ka kërkim shkencor, por nuk është i orientuar. Ajo që bën akademia, me ligj, është të përcaktoj, si që ka qenë për para, drejtimet kërësorë që në qofë se zonja që është atje. Do pa. 4 projekte në kolonit greke, do i themi një projekt në kolonit greke. Po, jo, dakor. 3 tjera do jenë Namantja, që s'ka sot kërkime, i bën Ministria Kulturës. Po pra, po kush është kërkimi më i fundit shkencor? Duhet tjetë në Dimash që e ka ndërprerë, duhet tjetë në fushën e Korçës, në jenë e Korbit, që ne s'kemi duhet fare kërkime. Duhet të jetë, thoni ju, po kush është kërkimi shkencor më i fundit që bën kjo akademi, për shumë? Fatë mira, ka në një... Kjo, asa... Kjo, akademi në studimu, jo, asa, edhe akademi e shkencave. Ta për shkencëtarët që kemi neve, unë zdi që bëjta. Ne nuk bëjmë kërë, dëgjo, ne organizojmë. Dëgjo, a bërë pyetje. Ndryshojnë akademikët shkencëtarë nga unë. Kemi dhe akademinë e zotit Sazan. Se e refuzoni zotit Sazan? Auron, akademia e zotit Sazan nuk është emiluar me VKM. është pa VKM ajo. Për shkeni me zotit Sazan. Po jo, të mbarë debati i Fatmirës. Shumë relevant. Më ka për një pyetje ato çfarë punë shkencore bëjmë. Po kush është e fundit? Po projektet. Që kemi ne, 3 projekte kryesore. Ai e tha edhe Alibali. Konferenca e studime albanologjike, ku mlet ti shkencëtar dhe kontribuojnë është punë shkencore. Nuk është punë propagandistike. Dhe sot ti ke një botim me 2 vëllime, ku ke gjithë shkencëtarët më të mirë të albanologjisë, botuar nga akademia. Akademia nuk ka punonjë. Ti është sigurt. Ne kemi projekte. Dhe ka një diferencë midis projekteve dhe kërkimit shkencor. Po pra, nuk kuptohet ajo. Kërkimi shkencor bëhet me projekte sot. Nuk edhe nuk kanë nevojë të jenë gjithë ka akademia. Në akademi ti ke sot ke nuk kemë shumë se sektori botimeve është kryesori dhe kemë shumë. E pjesa tjetër ke kryetari, nën kryetari, sekretari shkencor, seksione, 2 seksione dhe këtu mbaron funa. Unë nuk jam punojse akademisë. Nuk paguam me akademia. Jam drejtues i një projekti që duhet ta bënte Qendra e studime elbranologjike duhet bënte enciklopedinë dhe kanë një sektor ato. Duhet bënte fjalorin e madh të gjuhës shqipe, normativ, duhet bënte historinë shqiptarëve, siç thotë dhe zotëria, duhet të jetë anglisht. Anglisht. Dhe këtë po bëjmë dhe nuk e bëjmë ne të akademisë. Ne kemi gjetë parat, kemi qenë zotët t'ia marrim qeverisë, aty zotërisë atje, ja kemi marrë dhe kemi mobilizuar jo vetëm këta të akademisë të studimeve albanologjike që kanë për detyrë, do ta bëjnë prapë me paratë e shtetit, jo të tonat, dhe kjo është puna shkencore. Këtë bëjnë akademitë e gjithë botës. Mos kujtoni se akademitë punojnë kopshtin që kanë përpara, elulishtë. Këtë bëjnë akademikët e gjithë botës. A bën dhe kjo akademia jonë të njëjtën punë? Pra profesori, më në fund ra dakord me mua që 3 projektet madhore të Akademisë Shkencave do të bëhen nga punojësit shkencor të Akademisë të Studime Valjë. Jo vetëm nga ata, nuk janë vetëm ata. Është dhe Kosova. Jo, jo, nuk janë. Pa i ke gabim, pra ndaj duhen, pra, ti del të qëndrimi... Profesor, nëse ka gënjyer në konferencë për shtyp, kryesia Akademisë ku ka prezentuar, po ju gënjej. Po e ke dëgjuar gabim, oj zonjë. Po jo, mor zotri, se ka dëgjuar gabim. Ata kanë historinë e tyre, se shtet tjetër. Dhe ne kemi historinë tonë. Dhe nuk është më, një minutë pra, deri një farë vendi është histori e përbashkët. Kur krijohet shteti i Kosovës, është histori një shteti tjetër. Prandaj, jemi në marrëdhënie më të mira. 3 projektet janë vetëm shqiptare, siç kanë edhe ato projekte të tyre. Jemi qartë deri tani. Vjen akademi, kur të vishë erën tjetër, takon e rritan cekën. Edhe mos hik, tako për tjerë dhe ikë. Pa, nuk punonin akademi ju, si do ju gjejnë akademi unë ju? Aty jam çdo ditë. Çdo ditë, do më thënë, punonin akademi. Nuk punonin akademi, po jam çdo ditë. E kemë e gjen pyetë kush në Rita Nceka e ke biblioteka akademisë. Nuk kam as zyrë, as telefon, as makinë, as rrok. Telefon keni profesor se nuk kam marr disa herë në telefon, kështu që. Ha, ke gjetë atë? Jo, ju kam marr në telefon. Telefon keni. Po. Do
Jemi të qartë deri këtu, që nuk ka shkencë. Jemi të qartë, po s'jemi dakord. Mirë. Mirë. Atëherë, pse shkenca shqiptare ka mbetur kaq mbrapa? Kemi vetëm Skënder Gjinushin, kryetar, i cili në 30 vite sepse shteti nuk ka një punim shkencor vetë njëraj. Nuk di të ketë. Për këtë, nuk di çfarë t'ju them, ka qenë i angazhuar politikisht. Dhe studiuesit e rinj. Pse? Atëherë, ka disa studiues të rinj që punojnë aktualisht, po themi te Instituti i Historisë, njohun disa prej tyre që kanë bërë studime shumë serioze, po ju përmend Artan Hoxhën, po ju përmend Don Qezarin, të cilët po themi edhe ju kanë bërë intervista për punimet e tyre dhe prandaj flas me siguri për çfarë kanë bërë. Se nuk ka Gjinushi, Gjinushi ka qenë, po themi në 3 dekada person politik dhe krejt normale. Kjo nuk kemi pse i kërkojmë mbas atij se s'ka bërë kërkime shkencore ose pse s'ka bërë punime shkencore. Ndërsa pyetja pse është shkenca në këtë gjendje sepse nga që është kryetari. Profesori e tha që deri tani nuk ka pas buxhete, duhet vinte Gjinushi në kryet akademisë që të merreshin buxhete nga qeveria për të financuar projekte madhore shkencore. Nuk është. Pra ka patur para profesor. Këta zotri kanë punuar, këta kolegët e mi, se në kolegë janë nxënësit dhe mi në fakt, studentë e mi janë gjithë ata, një pjesë e mirë e tyre, ata kanë punuar. Dhe po të kishin qenë Akademinë e Shkenca, ju sigurojnë të kishin punuar 5 herë më shumë. I kanë kapacitetet, e kanë pregatitjen shkencore, i kanë idet, i kanë terrenin, i kanë gjitha. Absolutisht. Por e para punës i ka munguar guximin. Pra guximin akademik ta nuk e kanë. Dhe duhet vinë në këtë vend, kur luan me kategorinë e tretë, nuk mund të luash me Ronaldon. Kupton apo jo? Do vish në kategorinë e parë, atëherë mund të kesh një shans të dalësh edhe në Champion League apo ku diun tjerë dhe mund të kesh rastin të luash edhe me, po jo në kategorinë e tretë. Tani janë këta në kategorinë e tretë. Këta janë me Akademinë e Policisë, këta janë me Akademinë, kam respekt më të madh se un kam qenë një nga krijuesit të asaj akademie. Dhe me Akademin e Arteve, që ka prap, po ka profil tjetër, nuk është shkencor, dhe me Akademin e Fizikulturës. Kjo është Akademia 4. Në qoftë se ne, na dhimbset, albanologia, me të cishë thot edhe fuga, atëre duhet vinë atje ku është digniteti, ku është guximi, ku është vizioni, po këta kanë punuar, këto kanë vepra, këto kanë gërmime, këto kanë botime, këta kanë mbuluar Kosovën deri tani, që është e vërteta, Kosova tani ka filluar gjallërohet, po besoj në një jenë franceze, nuk i ka mirë punët, kjo është mendimim, si që shofun, edhe akademia i siguron dignitetin, siguron perspektivën, planet e mëdha, projektet e mëdha, dhe janë po këta, që do jenë nesër, jo profesor të asociuar, dhe jenë profesor doktor. Si që është edhe Luan Përzhita, nuk është i asociuar, është profesor doktor. Bëjnë dhe tjerët. Dhe kam bëllë dyre për tjerët. E ta pyes dhe zotin Tare, a justifikon veten Akademia e Shkencave përsa i përket kërkimit shkencor? Cila? Cila nga të treja? Akademia e Shkencave, jo ajo e Sazangurit që ti përmënd. Kopa, ajo që ka hije në rënd, ajo e Gjinushit. Jo, së që Gjinushit e? Mi pra, është Gjinushit tani, titulari. Po deri para Gjinushit, ajo ishte një institucion ku bëshin vetëm varrime. Më falë që të ndërhyrë a zotit Tare. Po mila ku e të një pjerë. Bëshin varrime, po tani që farë titu varrame nuk është merita ime për këtë që thashë. Po, i të një merita, është të vërtet. Tani, shiko. Bëshin varrime atëherë. Ka thënë kryeministri. Tani, që duhet të këthëshim sa të shkuara që të shkonim nga ardhmja. Pra duhet këthëshim nga zoti Gjinushit që të shkojmë nga ardhmja dhe vetë rama u habit. Po tani çfarë bën nga varrime që bëheshin dikur, tani çfarë bën? Tani bën konferenca. Konferenca. Tani me marrjen me mbylljen e kësaj akademisë tjetër do bëhet edhe shkencë. Më fal Auron. Ska gjë, nuk me tonë ironike. Nuk më prerë ska gjë. Nuk ka gjë. Jo, ishte e bukur ajo. Në fakt nuk e mbaj mend që kryeministri Rama kishte thënë për akademinë që edhe një herë po. Bëheshin varrime aty. Edhe një herë po e them, modestisht nuk si thua, nuk kam kontribut në akademi dhe nuk mund t'ja punë mënde për Akademinë e Shkencave. Jo, a e justifikon vetë. Por, unë do t'isha, do në të fëse më pjesë një mua, unë do t'isha për një akademi të shkencave të fort, pra prestigjose. Për shumë, shikoni, mos marim Gjermanët, Skandinavë, marim Bulgarët, shikoni Bulgarët. Bulgarët kanë kryuar akademinë e tyre diku nga 12-13. Dhe, po t'a shikoni, nuk e kanë ndryshuar, edhe gjatë regjimit sovjetik, edhe mbas rënjes komunizmit, e mbajtën të njëjtën strukturë. Dhe brenda Akademisë së Shkencave, ke edhe Institutin e Studimeve Trake, ke edhe Studime Etimologjie, ke edhe Nanoteknologji, ke edhe nuk e di hapësirë, etj. Pra e ka ruajtur, pse? Sepse Akademia e Shkencave
pavarësisht të është thënë model sovjetik e tjerë e tjerë, po të gjitha shtetet kryesore, që kanë që bëjnë shkencë, akademinë e shkencave kanë, si thua, pjedestali, pra elita e mendimit. Dhe forcimi i saj, mendoj unë, është në të mirë, në dobi të asaj. Ndarja në disa sektorë, mendoj unë, nuk i sjell ndonjë gjë të keqe. Ndonjë gjë të mirë. Jo, nuk i sjell ndonjë gjë të mirë. A duhet të ketë dhe qendra të tjera kërkimore shkencore në këtë vend? Sigurisht, por duhet të kemi parasysh vendin, buxhetet, hapësirën. Mos harrojmë që një pjesë e mirë e shkencëtarëve tani janë jashtë, kontribuojnë për institucionet e huaja. Pra ti ke shkencëtar të jashtëzakonshëm jashtë, të cilës kontribuojnë fare për Shqipërinë. Një gjë tjetër që është, si thua, tek profesioni im, sepse unë nuk jam arkeolog, po merrem me menaxhimin e trashëgimisë kulturore. Ju e dini që ne kemi një pasuri të jashtëzakonshme të parqeve kombëtare etj. Etj. Po s'kemi menaxher. Gjithmonë keni vënë re, për shembull, zgjedhim ose sekretarin e partis PD-s ose PS-s për drejtor, ose në arkeolog, po nuk kemi menaxher të mirë fill, siç ka gjithë bota. Sepse menaxhimi është art në vete, shkenca është art në vete. Ne s'kemi menaxher. E pat sot në Butrin, e diku se do ta menaxhoj një nga zotrin nga Peruja. Një zotrin nga Peruja. Unë po kontrolloj pse s'kemi menaxher këtu ne. Po nuk e di, sepse ne nuk po prodhojmë dot. Po unë ka pas ka profesionist, ka thënë. E marrë nga Peruja. Ka ardhë një zotri pa në CV të manaxhë e Butrindin. Dhe kjo që sa e që thoni ju, s'foli fara. Fara. S'ka foli. Për këtë orë, që shkjo punë? Akademia Shkencave besoj foli. Profesori foli. Profesori, jo akademia. Se profesori është institucion vete, jo akademia. Si që ka institucion vete. Po profesori përfaqëson mbiemrin Ceka dhe familjen e tij. Më vjen keq, unë po flas jam profesorin si personazh, unë them një komisioni, që quhet Komisioni i Historisë dhe Arkeologjisë. Nuk keni të bëni me pensionist. Profesor, jam pensionist, por jam kryetar. Ata që nuk punojnë akademisë tani. Po nuk punojmë, zonj, nuk punoj. Kryetari i komisionit. Po nuk thua shqyrë zotit që është 30 vjeç dhe ka këtë kontribut. Unë s'po merrem fare me moshën, ai nga që profesori i thashë nuk punoj. Nuk ke arkeolog të ri me atë lloj energjie. Ska. Ja dhe një leksion do. Komisionet e akademisë. Unë kam një leksion përpara as pastaj erla vetëm për buxhetin. Patjetër, po ja ta përfundoj. Komisionet e akademisë mund të drejtohen edhe nga njerëz të jashtëm. Siç është rasti tim, një komision drejtohet nga Vasotole, apo jo i trashëgimisë quhet. Nën kryetari? Po. Kurse Komisioni Histori Arkeologji drejtohet nga Neritan Ceka, unë jam as akademik, që ta kesh qartë. Nuk jam akademik, jam profesor. Por jam në akademi me këtë funksion, që është funksion nderi. Por kemi ne kemi aktivitet, ju e dini, që ne kemi bërë 100 vjetorin e fundit të selimit islamit që këta zotrit nuk erdhen, e dini që së erdhen apo jo? Nuk e dija i keni ftuar dhe mbase ndërsa shkrieshin nuk mund vinin. Jo mbase, po jam ftuar dhe në të njëjtën ditë vuni aktivitetin e tyre vetëm mos vinë akademi. Këta kujtojnë se akademia do t'i ha. Pra, i hëngri, profesor. Jo, më, për kundër ati. I ka vërdihu. Tani, këto janë paragjykime. Kjo është gjendja. Pra, të kthejmë dhe njerë. Akademia është autoritet. Akademia është forë. Akademia është kombë. Këto janë atributet e akademisë. Ja, ka Fatmira diçka. Buxheti gjithsej për këtë vit është 189 milion lek, nga të cilat 65 milion janë të paracaktuar për pagat e pagesat Akademisë së Shkencave. Për titujt e 10 milion për shpenzimet operative, shuma prej 114 milion lekësh që mbetet për të administruar nga Akademia është programuar 55 milion për tre projektet në albologji dhe 26-27 milion për punën kërkimore studimore, meqense po pyesnit a justifikohet buxheti. Ky është buxheti dhe 189 milion profesor janë të reja, mos gaboj? Pra janë tre projekte kryesore, që mbajnë peshën më të madhe dhe janë projekte shkencore, nuk janë projekte, ku dhe unë të them, propagande. Dhe di cilat janë... 65 milion janë vetëm pagesa për tituj. 55 janë 114 për... E di që janë tituj. E di që janë tituj. Tituj janë çdo akademik, merë një pages mujore. Po, për titullin. Kja e këmë dhe ato, si tonë. Profesor, o thjesht po bëjnë ndarjen e buxhetit se si ndahen 189 milion. Po pra, kaq. Për tituj, titujt do t'i paguajmë, apo s'do t'i paguajmë? Patjetër që do i paguajmë. Projektet do t'i bëjmë. Kjo është pesha kryesore. Jemi në rregull. 26 milion. Po shifrën totale, do e themi dhe shifrën totale se pyeti erla për buxhetin. Kërkimi shkencor është 26 milion sepse janë tre njësi që marrin. Njësia ime merr disa merr 10 milion lek vjetër. Kaç ka njësia ime? E disa marrin ata 60 milion lek vjetër. Mos kujto se po bëjmë në kredi.
edhe ata janë piktallit, edhe ne... Ata që kanë mund piktallit? Ne jemi të lumtur, se me ato 10 milion është vetëm një projekt, i cili ka, në 10 milion ka dietat, unë shkoj flej si njeri, ata flejnë ku di zejnata, unë kam dietat dhe shkoj hajnë në restorant, ata bënë si bëjnë, nuk e di, unë shkoj me makinë, edhe edhe njerëzit e mi, dhe shkoj me ekip, dhe janë të paguar. Çfarë bëri para 2008-s, profesor? Ishte njëta situatë para 2008-s, si ishte situatë? 2008-a arkeologia ka qenë vitet më të mirë, dhe kjo në 2008-ën, pyt luan për zhitën, ka mbuluar Kosovën, gjithë botimet tona, kryesore për Kosovën janë deri në 2008-ën. Pra, jo vetëm që mbulon të Shqipërinë, Instituti Arkeologjisë, se po flas, nuk po flas për tjerë, mbulon të Kosovën. Dhe brezi që punon sot në Kosovë është përgatit nga kjo, nga ky institut. Se duke sikur po jedhin balë, kanë meritet e tyre, kanë aftësitë e tyre, kanë përgatitje, janë kolegët e mi, por në këtë rast e kanë gabim gjithë ditën. Kur thonë që duhet rrinë kopshtin e tyre, dhe gjithmonë më shumë po bëhet kopësh privat, po privatizohet, një grupi të vogël njerëzish, nuk kanë asnjë arkeolog. Shko pyeti, kanë arkeolog më 30-40 vjeç këta? Kanë 14 vjet që duhet përgatisin arkeolog, s'kan asnjë. Kanë përgatit veten e tyre, kanë marrë tituj vet, këtë kanë bërë. Dhe s'kan asnjë. Arkeologë dalin nga shkolla, nga universiteti. Jo, këta duhet IAL, më qishin edhe këta duhet i kishin përgatitur. Si duhet të gat... aktet në ligjore duhet i nxirrë te Ministria e Arsimit, nuk mund t'i bëj asa për veten e vet. Tani do të shpajtosh këta. Po nuk dua fare, nuk dua fare, po 14 vjet do ishin kujtuar një ditë. Unë mendoj që nga 2013-a që ka ardhur kjo qeveri në pushtet deri sot, kur u bë ligji i arsimit lart, duhet ishin bërë dhe aktet në ligjore, dhe nëse do i kishte bërë ministria, ata do i zbatonin se nuk ishin se ku të shkonin. Aktet në ligjore i inicion gjithmonë institucioni, se ministria nuk ka njerë. I bën ministria, por inicion institucioni. Ata pretendojnë që s'kan marrë përgjigje nga ministria. Edhe këtë, kush e ka iniciuar këtë bashkim? Shkëtot, se ministria e ka iniciuar. Kush e ka iniciuar? Akademia ka iniciuar. Pra e ka kërkuar akademia? Akademia Shkencave. Po. Po, kjo është e qartë. Unë, Apollon Baçe, Gzim Hoxha, Adem Bunguri, gjithë akademikët që jemi në arkeolog, janë në arkeolog. Muzafer Korkuti, pyet njërin prej këtyre tjetë kundra, edhe ajtë më tuaj. Tani në qovë se 5 akademik tonë pro, që janë akademik, dalin sa tjerë. Dhe njëzën studiuës thonë jo. Ka dhe studiuës që thonë jo. Akademia Studimit Valbanologjike ka të punësuar 105. Po, e gjithë thonë jo. Po, thonë jo. Ku? Ate pëtë vajzën ti. Ke vajzën ti me, se unë kam shpi. Kure ke pëtë vajzën ti me ti, se unë e kam shpi. Profesor, po them, zyrtarisht senati. Se po më dëgjom tani, edhe po dalë që jam gënjë shtarë. Profesor, senati pretendon që përfajson të gjithë punojnë si të asas. A, ashtu. Po, edhe parlamenti përfajson gjithë shqiptarë si pas te. Ashtu zyrtarisht, edhe qili bashkisë Tiranës më përfajson dhe mua, po që janë këto tashi? Zyrtarisht duhet. 10 vetë që zjedhe njëri tjetër, ne i dimë si bëjnë të atë, 10 vetë zjedhe njëri tjetër, 10 vetë është senati. Profesor, më mendoj që nëse një ministri mbyll me VKM, një institucion, kur rektori është emruar me dekret nga presidenti, më mendoj që mund të ndërmerët edhe aktet në ligjore që bërin funksionale këta akademi, dhe ta vini njëtë. Sigurisht është çështje vullnetësh. Mirë, procedurat është ne s'po diskutojmë për ne themi veprimi që kanë bërë. Ne po diskutojmë konceptin, jo procedurën. Veprimi që ka bërë Ministria e Arsimit dhe kryeministri janë rregull. Zoti Ceka, kam një pyetje, ndoshta pak naive, po duke qenë se e kam unë vetë të paqartë. A ka ndonjë model perëndimor ku Akademia e Shkencave tjetë ajo pra që e kontrolon kërkimin shkencor, se duket si një model i sovjetik, i para viteve 90, jashtë në perëndim. Ky është paragjykimi që shkaktoi këtë që ka ndodhur. Dhe ky është paragjykimi. Jo, duket si ambyete. Po, dakor, po sigurisht, domethënë kërkimin shkencor e bëjnë universitetet në perëndim, dhe akademik janë honorifike më shumë. Ka dy sisteme, zonjë. Po. Je zonjë. Po. Ka dy sisteme. Ky sistem ku bëhet universitet është sistemi anglosakson, edhe franko ose latin. Po kalove Alpet nga krahu i majt, ke këtë sistem. Po kalove Alpet nga krahu i djathtë, shkon në Austri. Krijuesi i, më themi, bazë i akademisë është Austro-Hungaria. Akademia e Shkencave të Austrisë, shkojmë bashkë në Vienë, kam djalin, e kam fri, po ju mund të jeni bileta, dhe bëjmë një vizitë në Akademinë e Shkencave, ku është institutë e akademisë. Pra kemi marrë atë model, po thoni. Pa, është modeli, Akademia e Shkencave e krijoi unë. Kam 400 herë që them e krijoi Buda me Çaben, që kanë studiuar në Vjenë. Hasan Ceka kishte studiuar në Vjenë, por apo jo, edhe në Vjenë kishte edhe një numër që vini nga mjekësia, nga inxhinieria, gjysma akademikëve të parë ka ardhur nga Vjena. Kështu që është model vienez
dhe Akademia Ruse është marrë nga Vienna, dhe Akademia Bulgare është marrë nga Vienna, dhe është sot, si që është Akademia, shkoni në Kroaci, dhe nuk mund themi që, mirë, Bulgaria është një qik nga Lindja, po Kroacia është perëndim, keni Akademi në Shkenca, Instituti Arkeologjis është Malizi, i Gjusis, Malizi. Në Malinezi, në Sloveni, në Serbi, sepse edhe Serbia. E ka Akademi në Shkenca. Gjithë ditën dhe është, ajo i bën program. Dhe programe kundër nesh. Kanë programe kundër nesh. Në Akademi në Shkenca. Ne s'kemi nevoj të bëjmë programe kundër Akademi në Shkenca të Serbisë, se ne jemi me të vërtetën. Ata janë nga këta që sajojnë këto që slavët kanë ardhë në sekundë shtatë. Që ndryshojnë dhe historinë. Që nuk ka Dardani, po ka Mezi. Edhe këta kolegët e mia, dhe ku shkova, onë flisnin për Mezin. Mezi është një provincë romake që krijohet në sekundën e dytë. Dardania është në sekundën e katërt para erës sonë. 600 vjet i kanë fshirë, fare. Është mbretëria Dardane, është kultura Dardane, janë emra Dardan, ku të gjithë. Betejat e Dardanëve me Aleksandrin. Janë të gjithë Mezia, e di pse to Mezia. Kjo është shpikje franceze. Siç kanë shumë shpikje tjera franceze, që kanë krijuar se jetojnë akoma me Jugosllavinë edhe në Shkencë. Shkoni ke ekspeditat që bëjnë këta në Epir. Kene, jenë në artikull ti që thonë që Epiri ka qenë i lirë, jenë i vënd që të thua që Epiri s'ka qenë në Irë Grek, shko, kontroloj. Ta shi Fatmira, me që kishe me rakon. Kam dhe unë një pyetje për Fatmira. Fatmira. Jo, s'ka me, unë i mbarova gjitha. Jo, kam një pyetje për të. Jo, si ke maru me raket, dalë të atemu një fundit. Kishe me rakon, që a kanë thënë në Irë këta që kultura e komërit është francesë, franco-shqiptarët. Ka qenë, ka qenë sotë. Misioni drejtojt nga Etleva, unë kam qenë e kam vizituar. Dere Etleva, mos nga tro me emra. Në unë po them për institutin, për botimet e institutit arkeologjis, hajde të them unë të ja botimin e tyre ku kultura e komanit është slave. Dhe në studi albanika, që është akademisë shkenca, hajde të regoj artikullin tim që kam thënë edhe njërë që e keni gabim gjithë ditën, deformoni, apo jo, nuk të regoni të vërtetën dhe kultura e komanit është shqiptarë. Kjo nuk ishte meraku im, profesor, kjo ishte meraku juaj me të shokë. Hajde, hajde, në akademi e kemi aty e marim nga biblioteka ta e apta shovit. Një pyetje të fundit. Edhe ne të autorologi. Një pyetje të fundit, një gjykimin tënd si gazetare. Unë i vetë një shqesim që kam është që institutet duhet shkojnë si institut, pra edhe me emrin institut. Njësia nuk më bindë dhe kjo është shqesim shumë qytetar, i një njeriu, i një qytetar, i një fshatar i Shqipërisë, një gazetar. Tani, do vëm një, bast publik, në sytë popullit shqiptar, dhe hajde, unë do t'jap makinën time, se s'kam pasuri tjetër, në qovë se nuk vinë si institute. Nga ty zuma se gjë vetëm të kërkosh të falur. Kaq, pik. Që kam një shqetësim, jo, nuk kërkoj falje që kam shqetësim, dhe nuk kërkoj falje që nuk besoj, sepse për fatë të keqë profesor, këj sistem më ka dhe 1 milion arsye që mos besoj dhe që të dyshoj, dhe është puna ime si gazetare që dyshoj. Dhe unë jam i këti sistemi me ndonti. Jo, ajo ka dyshimet e veta. Am lejo të dyshoj. Dyshoj pra jam është filozofia. Unë nuk po ju vëju në dyshim, unë po vëmë dyshim një VKM, e cila sot njësi, në kohë që kemi institutë. Hajde ta lezojmë bashkë. Ka të drejtë, Fatmira, se me që kemi parë dhe dëgjuar në këtë vënd, sigurisht që kemi dyshime. Unë për parë se ti e arkeolog, jam ligjvën, kam punuar 15 vjetë në... Një minutë ambaroj. Kam punuar 15 vjetë në parlament dhe kam qenë 8 vjetë kryetar komisioni. Dhe di se çdo të thotë terminologi dhe që përmban se cila nga ato termë. Ajë ta shpjegoj unë. Prandaj po bëj një bazë të rrezikshëm. Do lë makinën. Më shkruan dikush dhe thotë, çfarë Fatmirën? Ka jurist ASA që është marrë me çështjen? Fatmira saj nuk punon në ASA, ai që të ka pyetur mund ta di dhe jo se thonë s'ka jurist. Po çfarë ka jurist ASA? ASA është akademi studimesh albanologjike. Që të merret me raportin e ministrisë. Jo, më pyetën prandaj Thuaj zotris ose zonjës, kushdo që ti të shkoj të fysi në ASA, a ka një jurist, meqenëse është i shqetësuar, sepse Fatmira nuk është. Kisha unë një pyetje për ty, Fatmira. Akademi. Përveç qytetarëve që po na ndjekin. Në gjykimin tënd, a ka kontroll ndaj kërkimit shkencor apo është çdo gjë kaq perëndimore austro-hungareze, saç themi? Tani, në Akademinë e Studimeve Albanologjike vendos Senati, e vendosin këshillat shkencor të secilit institut, në Akademinë e Shkencave asambleja miraton, kryesia dhe grup seksionet kanë rolin e tyre. Besoj që kontrolli më i mirë i shkencës janë vetë shkencëtarët, pra profesor Ceka ka aftësinë të kontrolloj arkeologët e tjerë në Sojnëza dhe arkeologët e tjerë... Programet e tyre, jo ato. Po ja edhe kjo që thatë për slavët dhe komanin. Ju mund të keni, po themi, gjitha mundësi të bëri një kërkim ose të keni dijen të kundërshtoni gjetjet e tyre ose, po themi,
konkluzionet patjetër që... debat shkencor nuk imponohen. Po, ky është i vetmi kontroll. Do unë mendoj që sa më larg që të jetë qeveria nga ky kontroll, aq më lirë do jetë shkenca, ndryshe do kthehemi në diktaturë që kjo është korrekte. Faleminderit. Kjo është korrekte. Ne shpresojmë që me këtë formë janë më sigurt nga ndikimet politike. Sa më larg qeveria duart nga shkenca, në fakt me këtë doja ta mbyllja, po kam edhe një pyetje të fundit për Auronin. Duke qenë se në një farë mënyrë ti e mbrojtje këtë kalim, pra këtë transferim. Jo, nuk mbrojtë kalimin. Unë, shikoj, unë jo, ishe parimisht dakord. Parimisht jam dakord. Okej, e kam fjalën. Apo ta ngresh zërin në rast se konstaton që më pas edhe pse ta akademikët studiuesit do kalojnë në këtë hijen e rënd të Akademisë së Shkencave, nuk do t'u jepet pra këtyre punonjësve atje digniteti që ti the që u mungon. Unë fatmirësisht apo fatkeqësisht gjithmonë kam qenë në krahun e opozitës, në opozitën si në gazetarët, po. Në opozitën e çështjeve. Aha. Kështu që gjithmonë kam ngritur zërin në atë që kam menduar unë që në të mirën publike duhet të flas. Dhe në këtë rast unë për këtë fola, pra për të mirën publike, nuk kam në interes personal. Dhe fola dhe thash, këta njerëz, pra 105 njerëzit, 100 njerëzit, të cilët nuk kanë dalë, po vetëm 5 kanë dalë, kur ka ardhur rasti për të folur për të mirën publike në dëm të trashëgimisë kulturore të Shqipërisë, nuk kanë folur. S'kanë folur. Dhe për këtë çështje unë jam shprehur dhe kam thënë, tani që ju erdhi koha dhe kërkoni të thoni pse si që është tek, tani është vonë. Sepse e gjithë vazhdimësia juaj ka të reguar që jeni vetëm përfshirë në kopshin tuaj. Pra, kur u shkatrua teatri me një VKM dhe me një ligj special, pra asa, nuk doli askush, dhe ja ku shkon tani, VKM-ja dhe ligji special shkon në një tjetër institucion. Jo, doli asa të mbronte, më falj, po të di kështë dal asa të mbronte teatrin, Velierën, Lulishtën e një maj, Butrintin, Trashëgiminë, po s'kan folur për asnjëherë, për të mirën publike, po gjithmonë janë marrë me atë çështjet e tyre. Mbani mend të vjetë debatin e Butrintit, e mbani mend si doli ai kolegu anglez edhe i bëri përshesh këta shqiptarët, i talte i thoshte pini raki gjithë ditën edhe bëni shkencë komuniste, a foli njëri, a foli njëri, dhe me shkrim e kanë thënë që s'kemi punë, nuk merremi. I vetmi njëri që foli, profesor Cega, profesor Baçe, që mbrojtën dinjitetin. Mirë, e tha edhe Fatmira që ka frikë edhe presion, e tha në hyrje. Më fal, ti lutem, çfarë presioni kur një kolega anglez, jo vetëm që thotë që Butrinti është grek etj., por tallet dhe me metodologjinë e arkeologjisë shqiptare, duke qenë metodologji komuniste. Tani, ha? Dhe nuk foli asnjëri, për këtë po them. Nuk foli. Debat shkencor, të dilë thoshte, po ke drejt ose jo të ke drejt. Fare. Tani që do shkojnë në akademi, do marrin guxim? Ndoshta, po, ndoshta jo. Nëse ndoshta jo, Ela na thret prap. Ne pa punë jemi. Do vim prap. Me të merrem me këtë punë. Jo, se unë tani do shkoj gjithnjë më shpesh në akademi të konsultoj me profesor Cekën. Megjithatë, me ato do ta mbyllja me shprehjen e Fatmirës, sa më larg politika duart nga shkenca. Dhe nuk kemi fajin e gazetarët pse dyshojmë për shkak të gjithë çfarë kemi parë deri tani. Jo, këtë nuk mund ta pranojnë në kuptim, në ka mundësi që ta përfundojmë debatin për të thënë që politika është shkencë. Dhe shkenca është politikë. Pra, ka dhe politika shkencore pozitive, si që ka politika shkencore negative. Dhe Akademia Shkenca, me ligj, ka për detyrë të bëj politika shkencore, ka me ligjit shkruar. Pra, kjo që themi që politika po ndërhyn, ka ndërhyr negativisht, kur e shpërbëu Akademinë e Shkencave, po ndërhyn pozitivisht. Tani që po e rikthen. Që po e rikthen. Dhe këtë, ajo që nuk do ndodhë, e tjeni sigurt, është që të na vinë të na thonë se çdo bëjmë për shkencën. Që të na ndërhyn të na thonë se kush do t'i marrë projektet. Na ndërhyn të na thonë se kush do t'i bëj botimet. Na ndërhyn të na thonë kush do t'i marrë çmimet. Dhe na ndërhyn dhe s'ka ndërhyr deri tani se kush do bëhet akademik. Me qartë. Po, siç nuk ka ndërhyr as për mua. Se kam akademik, okay. Se kam në mirë, pra, po të kishte qenë se do kishte ndërhyrë shkenca, unë atë kohë, kur kam konkuruar, kam qenë këshilltar i kryeministit Berisha. Apo, në atë kohë. Dhe nuk kam ndërhyrë. Pra, në akademi të shkenca është e vështirë ndërhyrë. Ok, shpresojmë tjetë. Doktori nuk është nga ta që së ndërhyrë. Si që nuk është zotria nga ta që nuk ndërhyrë. Po, sistemi, për të mbyllë, sistemi akademisë, shkenca, ku është apo dhe mbashë, ku është edhe
Gzim Hoxha tani, ku, po them për arkeologët, edhe ku është Muzafer Korkuti, kështu me radhë, është e vështirë të ndërhysh për gjëra të tilla. Okay. Them që shpresojmë të jetë kështu. Megjithatë, prap do jemi këtu për ta diskutuar nëse do të ndodhi kundër të asaj që ne tham që do ndodhi. Dhe shpresojmë të bëjmë debate reale. Kemi një bazë. Jo, dhe shpresojmë të ta fitojmë makinën e profesorit. Kam përshtypjen që profesori do ta humbi makinën, po. Unë shpresoj që mos ta fitoj. Nuk e dua se ka ju falenderoj shumë që ishit sot këtu me mua në Nau, zotitare. Faleminderit, Fatmirat, falenderoj shumë. Bash do të takohemi sërish nesër në orën 21 si gjithmonë. Natën e mirë.